Të ejtën e kaluar mora një email zyrtar nga udhëheci banderola, më tha se mënda dite jemi të i krytë, më tha në sot aplikan, sot i merë banderolat. Ajo është një variabel e cila mund të varjoj varësish për i kërkesave të cilat parashtrohen në departamentin e administratës. Për shembull, në qofse një ditë kemi një importues i cili ka 7 milion banderola, atëherë do vënohet pak procesi, por nuk ka zgjat asnjëherë më shumë se 5 ose 6 ditë pune. Ashtu ka qenë edhe prej pararendës së tim Marianitit, ashtu jemi duke e mbajtur edhe ne tani. Maksimumi 5-6 ditë pune. Ka ndodhur në raste ekstreme që nuk kanë pasur një muaj ose 6 javë banderola, po ato kanë qenë për shkaqe të tenderizimit apo për shkaqe derisa është zgjedhur më i miri, më efikasi, cila duhet të jetë kështu më radhë. Pa banderolë, nuk guxon të qiten në barnatore. Procesi i fundit i marrjes së licencës për të importuar një produkt medicinal në Republikë Kosovës është banderola. Do me thamë, pa e marrë banderollën, nuk mundet me shku në doganë për me tregu licencën për me e shdoganu malin. Andaj, në qofë se një produkt është pa banderollë, nuk ju ka nështruar kërkesave të AKPM-së, nuk i ka përmbus kërkesat e AKPM-së dhe nuk është ligjor në treg. Aje mund të jetë faji i disa komponenteve, mirë po nuk është ligjor.